kjo piknisja, për këtë do të flasim me mikun e emisionit ton, avokatin Gylse Zhdima, drejtuesi i fraksionit Reforma Reale. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën edhe ju. Një vizitë që ndoshta kur mund t'i shikojmë frytet në Shqipëri? Kanë vajtur për të marrë ndonjë dosje emra apo për të marrë zemra ande? Kanë vajtur për të mashtruar qytetarët shqiptar, të jem realist tek ju. Sigurisht që ju do habiteni sepse sigurisht ju mendoni se çdo vajtje në Amerikë nënkupton një porosi, një dosje. Amerikanët do të bëjnë hata në Republikën e Shqipërisë, prokurorët tanë do jenë të pavarur, të paanshëm, do kenë përkrajën dhe mbështetjen e atyre, por diku tjetër është skenari, është manuali që të dukej në sy të shqiptarëve që çdo procedim penal ndodh me porosi të ndërkombëtarëve dhe jo të kombëtarëve pra të Ramës. Ju e dini shumë mirë që gjitha procedimet penale dhe të gjithë iniciativën e drejtësisë së re në Republikën e Shqipërisë ka ardhur si porosi jo nga amerikanët, por nga Partia Socialiste dhe nga zoti Rama. Por në shfaqje të jashtme ju keni parë 2022-2025 zoti Dumani duke i gjithmonë në vizita ndërkombëtare, pra edhe amerikane, duke treguar të qytetarët shqiptar sikur ka marrë një porosi nga amerikanët, por e vërteta nuk është nga amerikanët, por është pikërisht nga manuali ku do të zhduk totalisht dhe të azjesoj demokracinë e vendit duke përdorur manualin e Partisë së Punës 1944, 1976, ku prokuroria ishte mbi palët dhe ishte në përdorim të pushtetit të ekzekutiv. Pra ju po thoni që porosit merren në Tiranë, por ambalazhohen në Amerikë dhe vinë prapë këtu. Bravo, bëhet marketingu që të kapim edhe majtas, edhe djathtas, por të duket që kjo nuk vjen nga brenda, po vjen nga jashtë. Ky është një mashtrim i mirë menduar për publikun shqiptar që të gëzohet sikur ndërkombëtarët po bëjnë ata në këtë vend dhe në fund fare vjen ajo shprehje e famshme: ju merreni me punët tuaja, ne nuk merrem me punë të brendshëm. Ka shanse që mund të ketë pasur ndoshta edhe vizime, nuk po them urdhra apo mëse të thash, por për rrjetet, për kartelet, sikur thotë administrata amerikane. Në rast se shkojmë te kjo logjik që ju sa përmendët, pra po sikur të ndodh kështu, i bie që këta nuk janë të pavarur. Është për shembull si rasti unë bëj me drejtorin e ri të policisë së shtetit takim kur jemi dy institucionet, pra prokuroria e posaçme dhe drejtuesi i policisë së shtetit, të bëjnë një foto bashk duke dakordsuar që do bashkëpunojnë pikërisht bashkë për të luftuar krimin. Por fotoa çfarë tregon? Tregon thjesht show, sepse ju nuk mund takoheni të bini dakord që do të zbatoni ligjin. Avokat, me këtë që më the tani, do si tallën e shqiptarën këta, nga mjes deri në darkë tallën. Avokat, unë besoj që ju kur më thatë këtë kishit në mendje foton dhe takimin që u realizua sot mes drejtorit të policisë Skënder Hita dhe kreut të inspektoriatave Dash Sula. Për të treguar se do bashkëpunojnë, po këta ke taksative. Ësakt. Me ke taksative me këtë tallën, me shqiptarët tallën. E ke taksative, sikur unë them unë do bie dakord me gjyqtarin që do jemi në seancë. Po dihet që avokati seancë do shkojë, gjyqtari do shkojë seancë. Prandaj këto janë thjesht figurative që ju të shikoni, që ai iku në Amerikë, shkuan atje, u pritën ai, gjitha ajo fytyra aty të duke qeshur, me gëzim, me plot mbështetje, por ky është mashtrim, sepse pikërisht Klodian Brau dhe prokurorët e tjerë do marrin manualin e Partisë Socialiste për të bërë sikur po bëjnë hatan, por e vërteta është që do të zbatojnë urdhrat dhe në fund fare, pse jo, pasi të ketë një përplasje midis grupeve rivale pushteti brenda shtetit shqiptar, sigurisht që mund të shkosh edhe tek maja, po pa marrë recetën që të shkosh dhe të gabosh në mënyrë të qëllimt dhe të bësh aksion duke përfshi krimin organizuar, kartelet e drogës dhe
të del një deputet i PS-s, atëre ti thua, ua, ekzisto ka Amerika, po si, Amerika se dinte gjithë kësaj kohe? Pra, Altin Dumani se dinte gjithë kësaj kohe? Çfarë, po pristet bënte një foto zoti Brau jashtë shtetit dhe i thënë këta, shiko, ke aty të përfshirë dhe një person që është i politikës? Sikur nuk shkojnë këto. Besoni që ka kartele në Shqipëri realisht? Ka, në çdo vend të botës ka kartel. Po, si shumë vend i vogël për të pasur kartele se kartele tani Meksik, Amerikë e Jugut andej. Ne kemi si shoqëri i importuar çdo lloj modeli. Mirë, nga më të ndryshëm. Tani ti ke banda, ke grupe kriminale, ke organizata kriminale, ke kartele, do të flasim edhe kartele të tjera të produkteve ushqimore që quhen kartele? Jo ato të ekonomisë, po flasim për këta drogës. Po kur ti ke të ekonomisë, do kesh këto drogës. Tani dallesh, lutem.